Lufta që e bëri ushtria shlirimtare e Kosovës për liri është një ndër ngjarjet më të rëndësishme të historisë sonë më të re. Ushtria shlirimtare e Kosovës shënoi me gjak faqen më të dhëmshme dhe më krenare të kësaj historie, e cila është e stërmbushur me aktet më tragjike dhe më heroike të një drame jetësore, e cila e tronditi, por edhe mahniti tër botën. Heronje tanë, si kur ata mitik nga të gjitha trevat shqiptare, me heroizmin dhe sakrificën e tyre, më në fund kurorzuan me sukses idealin dhe aspiratat shekullore të shumë e shumë brezave që u flijuan në luft me armikun shekullor për lirinë e Kosovës. Fshati Leletiq gjendet rreth 15 km larg qytetit të Lipjanit. Ky fshat ka 70 shtëpi me rreth 450 banor. Si çdo vend tjetër, edhe Leletiqi me rrethin gjatë luftës së fundit në Kosovë ka dhënë një kontribut të madh. Ndër kontributet e shumta të banorëve të këtij fshati vlen të veçohet ai i familjes Bajrami, e cila gjatë luftës humbi dy anëtar, dëshmorin Haradin Bajrami dhe Saadete Dragaçina Bajrami. Kjo familje ka një bagazh jashtëzakonisht të madh patriotik. Babai i dëshmorit Haradin Bajrami, Aslan Bajrami, ishte pjesëtar i luftës së Shaban Pollushës. Dashurinë e madhe të kësaj familje për adheun dhe dëshirën për shlirim nga armiku e vërteton edhe burgosja e gjashtë anëtarëve të kësaj familje për shkak të pjesëmarrjes në lëvizjet gjithpopullore të asaj kohe, demonstratat e vitit 1981. Atë kohë, barbaria serbe, familjes Bajrami mundohet që t'ja ndalë dëshirën dhe frymëzimin për liri, duke ja burgosur tre djemët, Recepin, Haradinin dhe Shabanin, si dhe tri vajzat, Fazilën, Afërditën dhe Teutën. Ndërkaq, për të miturin e kësaj familje Lënditën, e cila pashtu ishte halë në sy për qetnikët serb, dënimin me gjobi kishte paguar e me asaj sadia. Antarët e tjerë të kësaj familje u liruan përveç Haradinit, për të cilin armiku e kishte kuptuar qysh atëherë se ai është i përbetuar kundër pushtuesit serb. Në vitin 1984, gjykata komunale serbe në Lipjan, për shkak të pjesëmarrjes në demonstrata dhe shpërndarjes së parullave kundër armikut, e dënoi Haradin Bajramin me 2 muaj burgim. Dënim ky të cilin e vuajti në burgun e Gjurakovcit në Pej. Familjes së varfër Bajrami pas kësaj ngjarje po i vështirësoi ekzistenca, pasi që Haradini ishte i vetmi krahpune që e mbante familjen e tij. Ti kom rrit për kiamet. Ti thyrë me cu pa me ngrima, se bëja fjolla që thëtë. Që kanë pa prunë dikush i kom dhe me hangër, si më kone njeri fukaro e këpëtë. Ti thyrë, ja kom voni një atë mëllë, kur ka hollë, kom këqyrë, shka pëm bjetë dikush me jafqitë. Në thufër me hangër, i kom rritë për kiamet. Ta një djali kështë më mëneke me punu në dikune, asit dhe gore dhe... Djali... Më ne bo një kashuare me hangër. Erdhen ta një djali më dule aty të gore, të bo një dikush dollë. E ma morën hapës. Që është monafikije. Ma morën hapës. Ajo mëneke për njeva, më ne bo një kashuare, bu. Kishëm shka me hangën, me fukara lake, me kiamete, mi morën tre djemë të më kanë kanë në burgë. Djolin pi punë me marrëkën ma që në burgë, së këmë ditë ku gjemë, ishë këmë ka valjojmi. Edhe këtë të po njëmë për guë, ma morën edhe këta, e qikat i këmë posë. Të katrat mija, si se më dullëm dhe mustrata, qikat. Një këmë posë shkune që të në magure, ma morën, mi la dy qikat. Njënë tha në shkullë, tha shoj, biku pilen qikat, tha në në një të rritë. Kretë jenë dollë, më të me dollë, dollë më thrata, qikat, qikat katërë. Erdhën ta një mimorën, që shtu, mërzia po hjekë korë, djemë të bashkë që mëtë në menë. Bashkë që këtë që më mëtë, që në vëjke një të rejdore, me me gjallë, një tru, me hangën, s'kishëm. Ajës njënë, thë të njënër, që të janë, thë kam e krye, vije, a petë për nëje, i bëj krejtë. Ishte vitin 1982-ën, kur ishëm në shkollë në Lipjan, prej Lipjanit vendosëm, jo me grupet dikune që mi kur lidhë, po vendosëm vetë a morëm një aksion, dhe të shprendojëm disë parullën në fshatin tonë, po në rëthinën e fshatit tonë, që ka lidhë Maguren. Erdhëm në Atina,
ako në orët diku 20 nakshamit, aty vendosëm, une Haradini, une Boja Berisha, Hasan Bityqi, ta morëm një veprim, jo që mi kolitit me të gamë, po ta morëm një veprim prej vetë vetës, që të njëmojmë këti poplit për të shlirohemi për një ditë për e kopëtuar i sërbë. Ako në orët 10, kemi morë aksion me Haradinin, prej uës që e lidhë për drenit për shalë që shkon, prej aty të kemi vepru teri në fshatin në Ribar, aty në kanë ndërprej, në kanë ndërprej se s'kemi pas më pa fleta për mesit. Haradina ku njerë guzimtar, ku njerë guzimtar. Fal guzimit tina, unë i kumë shku dhe atina për ma se aj a ka kry aksionin, a ka në kret, aj a ka hëqat punë. Armiku serb po vazhdonte me avazin e vjetër duke bërë presion të egër ndaj popullatës së pafajshme shqiptare dhe çdo ditë më shumë po imponoi nevoja për një organizim të ri rezistues pasi që shkau në tokat tona po bëhej i padurueshëm. Ashtu si në tërë territorin e Kosovës edhe në zonën e Drenicës, vëreheshin lëvizje të njerëzve me uniforma, në krahët e të cilëve shkruante UÇK. Emër ky që ngadalë përpushtuesin serb po bëhej një tmerr dhe një ankth. Me shtrirjen e ushtrisë shlirimtare të Kosovës në këtë zonë, familjes Bajrami po i hapeshin rrugë të reja për të vazhduar luftën për liri. Tre djemët e kësaj familje, Regjepi, Haradini dhe Abedini, u bashkohen radhve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Djali i madh i kësaj familje, Regjepi, ishte i pari në këtë rrethin që e mori guximin të bartë uniformën e UÇK-s dhe në supët e veta edhe detyrën e komandantit të kësaj zone. Dëshira e madhe e Haradim Bajramit për liri tash po bëhej realitet. Atë e gëzonte shumë fakti që në skenë dolën djemtë të Kosovës, të cilët do t'ja kthenin pushkën armikut shekullor të shqiptarve. Dhe shpeshherë shokëve të tij u thoshte që amaneti i babas Slanit se armiku nuk largohet nga Kosova me letra, po bëhej realitet. I frymzuar nga kjo, Haradini merr pushkën që e kishte amanet nga babas Slani dhe në qershor të vitit 1998, i bashkohet vargu të trimave të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Kolla e redin të që? Kolla e kolla, këndë rastet jem, sërbin jem të atër huko, në ka shëlluar mi i legë, nuk përna sulmon, në natë të da sulmon të ashtë. Unë ju më kone rëbalë, malë, rëfugjatë, jena ka. E kësit pushkën kra, pa vjetë të kishë. A i nona ta knasëm zemrën, për haj kuf ljuke, vëllë një të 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 nëmë, edhe ndekësha që ta fëmi pilon ligë, për shani ljuke, zëti ta manet. Edhe i këmë thonë vamon, e këmë qitë për dirë të burrit, edhe ashtu. E këmë thonë zëti ta manet djoli një, që shtu. Si pjestari ushtrisë lirimtare të Kosovës, Haradim Bajrami, i njohur me nofkën Dinamiti, ishte jetur për të bërë luftë ndaj armikut serbë. Shokët e ti të luftës, Dinamitin e përshkruajnë si një luani vërtet, nga i cili armiku kishte shumë frikë. Pra, a i përveç që ishte trim, ishte edhe një strategi vërtet i luftës guerile. Që aty ka mesi i moshtit 15 mars, Haradini, e vendosi me maru një istikam këtu, pranë ku jemë. Dhe këti istikam me punu zbashkum Haradini, Abedini edhe une. Dhe ngrëhum thast edhe qëtum këtu këti istikam që kishum venin strategik. Se via aerore ishte 120 metra, si ishte ma shumë. Kjo rrugë për Drenicë, i cilja i rejtë gjithë Drenicën, Kleçk, Shalë, Petreshticë, Kamaran, edhe fshati jonë ishtë në mesin e rrugës. Edhe kështu, na, e bëjshu men të i përqelëm gjitha strategjit e të unë, se shkit gjithëherë ngojshin në venat më të larta, se janë silus të atje të minjerës, unë a goleshit njena, unë a barutit njena. Haradini gjithmonë kishte qef vetëm të i ka parëmet edhe të ishte në sëllum. Edhe masandej, edhe me Drenicë, masandej unë e heca për Drenicë, e kapun pushkë dhe herje e ca une, Haradini mbet këtu. Dhe gjithherë vike atjent në vizitojke edhe kur do të vini në blinoj.
Mas andej, Haradini, u vendos këtu, pran, dhe unë e pej me 19 qërshur, në vitit 98, erdhëm një mlilongi. Haradini erdhë dhe Minera në erë më blinoj dhe ishëm aty krejtë shukët. Këtu, kjo shpi ka qanë për tukën tonë të letishit. Dhe këtu kë, na e kemi po shërbimin tonë të ushtarëve. Këtu kanë qanë istikomet ofër 300 metra janë. Larkësia e istikome këtë që janë këtu. Dhe këtu kemi po luft me shki. Bol për boli. Dhe kemi po 300 metra istikome që janë qelëne. Këtu prani kemi po shkit. Kodrës e lusit, edhe kodrës të goleshit, edhe kodrës të barutit. Këtu Haradini ka po luft. Vija e ruar 120 metra nuk ka ku ma modhe. Ma lartë. E këtu ka bu një bitet mollë. Kontaktet e para me Haradini kisha vitin 87, kur Levizja Populore për Republikën e Kosovës nivel komunës Lipjarit për disa fshatëve ishë mbi 33 antarë njësi gorilët cëllët kemë veprun dekterit në luftën e ushtrisë shërimtare. Në 13 mars 1998, kur i morëm detyrat prej Recep Selimit dhe Musi Asharit për të bënë një sitin e parë në Blinaj. Erdhëm të Haradini, ku Haradini kishe veprimtarine shumë të madhe dhe e pamë si të arsyshëm ishme me Blinin për të bëhë pikën në Leteq. Më kujtojtë shumë mirë Haradini kur tha si tha Dardan që është ushtria shërimtare. A e ka qëllimin për ribashkimin e kombit shqiptarë? Thash, po, në realitet është për bashkimin e kombit shqiptarë. Thaj, ja pash më hajit. Dhe aty, në familjen Haradin Bajrami, do thetë Kukyç, edhe Regja, edhe Abedini e ka punu në logistikës, si tërë familja do thetë ku janë nisi për t'i bo për hertë parë bunkerin, pikën e parë në Leteq. Ishte me 13 mars 1998, edhe ato u përqafum si vdazën për të vazhgun rrugën drejt bashkimit kombëtar. Me Haradinin ne kemi kontaktuar në qershorin e vitit 98, në ato momente kur ne po organizonim vijën frontale të Blinares, heqe qurin, dhe normalisht Haradini me vullnetin, me guzimin, me dëshirën e tij për të kthyer shënuar të ushtrisë shëndetare të Kosovës, na ka bërë përshtypje dhe ne kemi pranuar dëshirën kyçën e tij në rrugë të kësaj ushtrisë. Dhe gjatë vizitës që kanë bërë nga kanonet që janë ndërtu që nga Kërçeva e Riporit në Vërshëse në Blinoj, në fshatin Blinoj, pastaj gjithsesi janë dalë edhe te komandant Dreqa, janë dalë te via frontale e Leletiqit, ku kam takuar dhe Haradinin, kam taku një istikan të veçan që ishte i vendosën Haradin Bajrami dhe gjithë kjo vi frontale normalisht ka qenë pjesë e strategjisë të ushtrisë lindarët Kosovës që me përpikri kanë zbatu ushtarët e ushtrisë lindarët Kosovës, komandant e toqë, komandant e kompanisë dhe gjithë se si ushtarëja Haradin ka qenë njëri nga shtylla
kyqe të mbrojtjes këtij territori dhe normalisht nga kjo vim mbrojtje ka pas herëherë sulme guerrile, cilat kanë godit forcat armike në Magur dhe në Slatinën e njohur më nga aeroportit dhe Heredini ka qenë një nga ushtarët shumë të rregullt dhe shumë të disiplinuar i cili edhe ka godit nga ai pozicion shumë strategjik për vendin në Leviteq. Fshatrat Leletiq dhe Blinaj ishte vija e pare e frontit me ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe forcave qetnike serbe. Forcat armike, me tër arsenalin luftarak ishin vendosur tek minjera e Goleshit. Aty zhvilloheshin betejat të shpeshta në mes të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe forcave pushtuese serbe. Pas sulmeve të vazhdueshme të armikut, paraqitej nevoja për evakuimin e popullatës civile nga këto fshatra. Pas largimit të popullatës, furnizimi me ushqim për trimat e lirisë u vështërsua shumë. Ishte Aradin Bajrami ai që mori përgjegjësinë e furnizimit me ushqim dhe ja doli në saj të ndihmës që e mori nga familjet Boshnjaku dhe Kelmendi nga fshatrat Ribar i Madh dhe Ribar i Vogël. Aradin erdh të mëtra vetë. E thaj mëtra pa gatun. Tha po avlo, sa të keni qef. Unë i thash Aradin, mëse gatun mëtra jetë e unë edhe ma shumë. Për hatër tanë e për hatër të shtrijes, sa të kam mundësi. Sa kom pas mundësi, i kom një mu, edhe i kom thonë, rinjë që ti kërën të nëse ki edhe kërën të apë. Ka boj buk me se vdo në për pluma, në për shki. E i kom thonë në qërë se zonë ty aty, dhe im ka pagu një plok me pore. Në shtë aty e shtëj në morin muhe. Pas kish pasimen ma shumë se vdo të më dhe ka posë. E sa duhet në shtatë dhe s'kena mund, mi unë i mund, përsa kom pos mundësi me që grutë kusherinit e ka pos vlo, në të hollin tënë, për dikura dhe ata i haqen për Blinoje, edhe na i kom për tynë, mos unë unë i mund kur gjo, i që shola gjo këtë tynë s'hup, e unë i më zëtën e vla që i ka lonë. O konën, natë e teta, korrek, kemi gatu për ushtrinë qlirimtore, bashkë me këtë hollën, une jem mutër e dëshmurit, edhe jem krenor që kemi gatu për ushtrinë qlirimtore. Pse, na qitë ushtrije kemi lypë mëti, edhe na ma krenor i kemi gatu ka gjadhet bukë, po foti ke, sa kemi pos mundësi, na kemi kontribu për ushtri, pse i kom pos edhe dy vlaznien, edhe kreti kom pos ata vlaznin. Edhe jëm krenore që ka dhonë jetën për Kosovë e për 10 vetin. Qysh në fillim, dhe mëna rritit në zërë mjetët të konsiderushme, edhe materiale, po edhe teknike që për të pajisën ushtrinë shërimtare sa më mirë. Ushtria shlirimtare i Kosovës në këto beteja i dha një grush dërmuz barbarisë serbe. Protagonist të kësa ngjarje, cila jep të kuraja populatës, ishin pikrisht luftetarët e lirisë, ku për heroizm shquaj dëshmori Aradin Bajrami. Forcat barbare serbe vazhdonin të bënin krime dhe po mundoheshin që Leletiqin dhe Blinajen t'i bënin rafsh me tokë. Prandaj, pas një ofenzive të ashpër, në gusht të vitit 1998, ushtria shlirimtare e Kosovës vendoset në Shal dhe me urdhër të shtabit të përgjithshëm në Leletiq dhe Blinaj formohen dy grupe diverzante me 15 antar, pjesët e cilave ishte edhe Aradin Bajrami bashkë me dy dëshmorët e tjerë, Gjavit Kozhani dhe Ramiz Shala. Për dëshmorë, si që është fjala sot për dëshmorin Aradin Bajrami,
nuk mund të i përfshim me një fjallë, shumë me një akademi. Për ta, du të shkru libra. Mirë, po unë du t'i cek këtë dy raset, se kam obligim moral, me përshkru, me të regu opinionet se kush ishte Herreddin Bajrami. Me Herreddin Bajramin u takuam qysh në Leletiq herët, para se na me ardhë në Mblinaj, forca tona. Ai murë për si për dhe tyrat matë, si dat i zbatoj, ashtu qysh duhet qysh i takon një shqiptari atëherë, një pjesari të qykës. Murë për detyr me i regulu rrugën, Mblinaj, Leletiq, dhe ai i përgaditit dhe trashet. Një bunker cilën e përgaditit në shatin e vetë, ne kur i me ardhë ka qenë befasi, se tha këtë e kumë përgadit se e di që i na duhet këmë. Dhe me ka përgadit, pa e urnu na ato, pa i treguna se duhet edhe bunker me përgadit. Mirë po, për mu është një që duhet a përmeni, është në më rëndësi që pak dëshmori kanë pas, të pak dëshmori kanë dëgju fjallën se kur taj. Në ofenzivën e partë, Korrikut, pasi forca serbe e morin këtë pjesë e pushtojnë, ushtarët erdhen të shtabi batalionit në Krymer dhe aty ishte një dit pak ma e fështirë për neve. Ndërta ishë një grupë cilët i printe Herreddin Bajrami dhe kërkova nga ta. Ne tash kemi liria vdekje. Ata që dojnë me unalë, me u këthy, me luftu prap ndarnu. Ata që nuk dojnë inët lirë, mund të shkoni ka doni. Mirë po, unë tash do t'ju pri, do t'nalëm këtu. Herreddin Bajrami mur një iniciativë dhe tha jo, se s'kemi himë me një qëllim. Na kemi një rrugë matarë, deri të bashkimi e trojë shqiptare. Dhe ka marrë ati grupit i ka prijen vendosë të lagjet, jenë rivendosë të lagja e kasratve, është këtu pak mandej, dhe ka ardhë pasaj deri të këtu opozicionet. Sërbët nga friga, ku e di, ata ishin të rjek vetë. Dhe na kemi marrë të opozicionet dhe ka vazhdu lufta kundër sërbëve deri të Ramja. Në këtë pjesë Haradini me Burgini cili e bani vëzhgimin edhe luftat që i bani do thet. Unë për veti një knaqësi shumë të madhe dhe veçanë që kum pas rastin me konë me Haradinin gjithëherë gjithkun. Se o konë nuk ka pas qefaj me thonë et jam një komandant, si kur dikush në ashtë ka ngajt mas shumë komandant, pa i gjithëherë ka pas qef veç ushtarë me konë edhe me morë me thonë dikun përshkoj një aksion dikun edhe nuk ma është Haradini, veç ke pas më thuj me thonë. Grupët e formuara diverzante me një strategji dhe me një heroizëm po përballeshin me makinerinë e fuqishme armike dhe shpesh i shkaktonin humbje të konsiderueshme, si në njerëz ashtu edhe në mjete luftarake, me aksione të njëpasnjëshme. Ushtria Qlirimtare e Kosovës ishte vendosur në Shal dhe Haradin Bajrami me shokët e tij vëzhgonin lëvizjet e armikut. Këtë detyra e kreu me heroizëm të pashoq dhe me përgjegjësi të madhe. Gjatë vëzhgimit të këtij territori, Dinamiti bashkë me shokët e tij ndërmorën në disa aksione, me të cilat goditën saqet serbe të vendosura në Leletiq dhe Blinaj. Morëm qëndrim që të dalim, edhe pse fillimisht unë nuk isha për ta marr një aksion tillë se ishim dalën në vëzhgim, kuptohet kur dalën njërë në vëzhgim, do të thotë është një përcjellje e mirë e lëvizje forcave të armikut e pasa masa ne me orë një të organizume me kryu atakcion, po me gjatë ke shumë i sukseshëm me propozimin e kryesisht dëshmorit tani, Haradin Bajramit, edhe të Fadilit, imi dolë këtu edhe imi morë vesh që të asenmojmë atë automjetë në këthyrje. I kam vendosën, unë si e prori tyne, kam vendosën Fadil kastratin aty me një lukë, nëpse kanë qenë këto luga shumë të vogla kanë qenë fare pak u të këtëshin, e unë kam dojnë këtu në këtë pjesë, kam lypë venë më më shifë dikon, po me që atë luga nuk ka pasë, i më nërë mas një stupit edhe i mullën, mës haraj të ceke se dëshmorin, Haradin Bajramin e kam vendosë mrapa aty, se në të kodën aty i kanë qenë pozicionit tjera të sërve, edhe i kam thonë re runa i shpinën se aty mund me na gju edhe me na sakatu neve, edhe nëse del di shkapja aty në pozicioneve, ti reagon me nëran, në gjujtje. Nuk i nevojt ashtë me gjujt automjetin. Ako kjo ko, pra përësisht kjo ko nuk ka mund me qenë dhe ma, vanë pak, po kjo ko kryesore dili ka qenë në përëndim, thuja se i koqë ashtu në formën. Edhe i kanë vizlua yllët atyne, i kanë po farë mirë, edhe këthena pri Fadilit, pja boj Fadil, pja boj të mirë. Po vinë dy të mirë, dy oficjeri që kishin qenë në atë automjekt, edhe kur kanë arë këtu,
one jam qua edhe kam shtinta. Ende pa kry Fadili veç e ka vazhdu e gjujtjen, Haradini, rahmeti pos shpirti, ka gjujt në ta. Prej pozitës tina, ka gjujt në ta, edhe unë si të kesh, pi tham, pse bre po gjujt, ka kemi marrë, është mësme gjujt. Tha, qysh pa, do këta ty unë mi po shkijet, tha mësme gjujt. Ku ke po, tha ti kështu. Ha, të kesh me Fadilin e me rahmetin. Haradini ka qenë një vullnetar, një vullnetar i ditëve të para, të ushtrisë shqiptare të Kosovës, edhe ju ka bashkangjit rradhave apo një sitit operativ Brinas që nga fillimi, së bashku me vllahun e vet, Rexhep Bajramin, ka qenë për trimni i dallum prej gjithë luftarëve tjerë, ka qenë një ushtar apo një luftar i disiplinum, një njeri shumë pedant, shumë i sjell shumë me shok, i kujdesshëm në kryen e detyrave, një personalitet që meriton çdo lavdat. Pas masakrës së Reçakut, e cila kishte tmerruar botën e qytetëruar, në zemrat e luftëtarëve të lirisë ishte ndezur dëshira për hakmarrje. Haradim Bajrami, dinamiti, ishte ai i cili pas kësaj masakre bashkë me disa shokë të vet sulmuan qetnikët dhe mercenarët serb që ishin të vendosur në hotelin e Blinajës dhe në Komoran. Gjithherë jemi kon 20 me Haradinin, edhe kemi veshgu këtë teren, jemi afru hej shumë ofër, po kur nuk ka pas, kur s'ka pas nevojë na i poshëm, bëna me të kemi rak mi gju, pe gju i theke, pe gju jo, mëse gju i. Edhe nuk e gju shmi dhe këtë jetë nësaj, jemi pje kushtet, e kemi po taman që shumë shpuna, edhe jemi dalë tri katë njësite, rrëth hotelit, edhe i kemi sulmu, a sa kena mujt, a kemi rrug në janë, a se kemi rrug, ata e dinë më mirë. Lënë të përmenet edhe kur kemi qenë edhe në kamaran, kur ka pos furcat atje që këshërën veç me hinë, me gjithë kusht që qënë me hinë këne në nënën tënë, për që mund prej pjesarëve të luftë të shtirimtarëve të Kosovës, edhe në dha urdhen, a lijep me zinu dhe me Fatmir Shurdhen, e se ca i të këta, tha do të me shku pa tjetë, se na ishme me një njësit, këtu mund të Cureli, ku i thëjmë na në mire jenë, po më deshke pa tjetër me shku në intervene ma njëne. Jemi shku me tretë janë binim tash deshmurë, Ramiz Shola, Gjavit Kozhoni, edhe Haradin Bajrami. Unë Haradin të binim i tharë, se o konë i pjekën edhe o konë Haradin, thash rrë që tu tharë se mami e tharë ti me konë me këta ushtarë që ka jenë pak ma tri. Nuk rrë i dhe kikur, veç me zdo kështë atje kam bërë. Në Liletiq dhe Blinaj, pas humbjeve të vazhdueshme që po ashkaktonin ndragojt e lirisë forcave serbe, ata minuan shtigjet prej nga Ukanose i Rreziku. Në një tentativë për të asgjësuar armikun, dinamiti me 2 prill të vitit 1999, tek vendi quajtur Ligate e Madhe, has në zonë të minuar, ku edhe bie heroikisht për të mos vdekur kurr. Me të ra dhe bashk luftëtari i tij driton Grantolli. Ne kemi orë që drejtim, mëse që kemi një krismen. Dy shua kanë shku në drejtimin a nej, edhe kemi orë me zjetë pe venin Gjohërës Kuaro Haradini. Jam taku me Samion, në momentin kër ka ndëgjue, që në momentin e parë, edhe të fiku ka qenë ofërnesh edhe kemi fillu me vrapue në drejtim të ngjarjes, ku ne dishim se është ndesh me serbet. Ne kemi mendu ashtu, po aja nuk ishte qenë ashtu, po, më thonë, kështë të ndodhë rasti i ramjes në minë, po kjo ishte diçka tjetër. Edhe kemi vrapu deri dikun afër livadheve, të fikun e kemi, si me thonë, autorizua që të në mbështes në pjesën tjetër. Dhe me thonë, në krah ka me ndeshëm ne se mund të jemi të rezikum edhe të në mbyllën rrugët. Edhe unë me Samion kemi vrapu drejt livadheve për me ronë livadhe dhe me kërku, e ishte mjaftë vështirë me ronë livadhe, nuk ishte lehtë. Për, dhe me thonë, për në aspektin psikik se si ndiheshim ne, në të rrethona, ishte mjaftë vështirë. Por ne e ronë, dhe me thonë, edhe kemi vrapu e njëherë në drejtin të asaj pjese të livadhe, dhe me thonë, në drejtin të kësaj pjese. Pastaj, kur e pomë se anej nuk ka, Samion me informoj se duhet të këthejme në anën e kondërt, dhe me thonë, jemi këthy dhe kemi gjithë në vendin ku kishte ra në mina. Edhe pastaj, dhe me thonë, kemi vazhduhe, janë ofru edhe shok tjerë, kemi thirë të fikun, ka ardhë bekimi, pastaj ka ardhë... Depiklativi, bekim rustimi... Po, ka ardhë dhe avde... Kadri Ulli. E, pra që të nërët veni ku arro Haradini, Haradin Bajrami. Të nërët veni ku arro. Mësja arro,
e kemi gjetë gjallë, e kemi gjetë vishë plagusën, rënë plagusën, e kemi këthy morë, me nërë këm lypë ndihëm, unë e këm lypë ndihëm. Më kujtuat një detalë, që kur kemi ardhë të koka e ti, dhe me thonë, aj i qeli sytë, në shiqaj edhe qeshi, u gëzu se në pa dy shokve matë tafër që i kishte, dhe me thonë, pranë vetës. Në kjo njëkosisht ishte, dhe me thonën, për ne një përkujtim që nuk mund të harrojmë. E kemi vazhdu, atëherë dhe me thonë në rrugë, Fadili dikun në ka kontaktue me dy ushtarë, Fadil Kastrati, nuk më kujtu në emrat e ushtarëve, e di që nga aty, dhe me thonë e tutje, dhe me thonë kemi vazhdu edhe ma shpejt që të tërhjekum edhe kemi dalë dheri në asfalt, ku në ka pritë vetura e Ragip Mehmetit, ushtarët e tjerë në fund vetura edhe kanë qurë deri në stacionin shëndetësor. Edhe përkundër intervenimit të shpejt të shokve të tij dhe stafit mjekësor që ishte vendosur në ambulantën ushtarake të Shalës, për fat të keq Haradini nuk arriti të shpëtoj plagëve të marra. Haradini ka ardhur në një gjendje shoku të rëndë, shok që konsideroi ishte hipovolemik për shkak se lëndimi ishte i tillë që faktikisht i kishte bërë amputimin traumatik të të dy gjymtyrëve të poshtme. Ne bëm përpjekje që atë humbje të gjakut ta ndalonim, po megjithatë ishte përshtypja jonë që në fillim kur e bëm se ajo gjendje shoku ishte siç thuhet irreversibile apo ishte një gjendje pakthyeshme. Ne bëm përpjekje që të kyçnim, ta bënim ranimimin, po megjithatë para se me fillu me dhonë transfuzionet, të mundshme ne nuk mundem më të bëjmë atë tje prave dhe na vdes shoku, na vdes pacienti. Ne bëm përpjekje tona, bashkë me ne ishin edhe personeli tjetër, kolegët Abdullah Fazliu, me cilët ishim të pandashëm në angazhimet tona për kujdesjet plagës të ushtarit, po dhe civilve, të cilët ishin numër shumë. Pasta ishin infermierët Afrdita Betullahu, Zinje Shala, Afrdita Hoxha, mentor Shamullit, i cili në jetën kohë ishe dhe krye infermier i ambulancës ushtarake në Shalë. Për shkak të gjendjes së rëndë luftarake që mbretronte në atë kohë në zonën e Drenicës, Haradin Bajrami me nderime të larta ushtarake varroset në Shalë. Gjatë ofenzivës së 18 prillit të vitit 1999, fatkesisht familjes Bajrami i shtohet edhe një tragedi, kur nga sulmet e armikut ndron jetë martirja Saadete Dragaçina Bajrami, e cila pas vetës la djalin e vogël Meritonin 3 vjeçar. Tu ikim traktor, djalin më ka posë në prehen, njën si e më mëtë, njën si e 3 vjetë, i që isha kishe ma lardë, i lufte. Në apqin dhe vetë mëtë, me dhe vetë, me apqin dhe vetë mëtë, në traktër, djallin më ka posë në prehen. Kry dy jove djallit më kam një njënsja, më ka lefë që djall, zëti e rriti, unë e pak i kom një mund, morë një djallit. Për kja metë, e më shash ishe në uja, dhe më shash në shiqerë, s'kish në shiqerë, për kja metë. Me urdhër të shtabit të përgjithshëm të trupave mbrojtëse të Kosovës, trupi Haradin Bajramit, me 21 korrik 2001, rivaroset në Kleçk bashkë me dëshmorin Gjavit Kozhani, ku edhe sot e kësaj dite pushoj në mesin e 56 dëshmorve të tjirë në memorialin e Kleçkës. Pas kësaj, me iniciativën e banorve të Leleticit me Rëthin, dëshmorit Haradin Bajrami në vitin 2003 ngritët lapidari në baltë rrugës kryesore të fshatit. Lapidar u ngrit me iniciativën e fshatit në vitin 2003. Në këtë lapidar kontriboj fshati me rrethin, ashtu e ka diaspora, Suedia, Gjermania, Zvistra, ndihmuan për këtë ngritjen e lapidarit dëshmorit, kombit Haradin Bajramit, dinamiti. Këtë lapidar e ndërtoj Hafer Bajrami me vllahun Selim Bajramin. Në njërë vëlletare e kanë bon krejtë këtë ngritit lapidarit, këtë punë që përshipet. Por nuk mjaftoj vetëm ngritja lapidarit, të tilët se dinamiti,
përjetësisht do të mbeten të pavdekshëm edhe në tingujt e këngës. Jak viteve për threti, ta për hop luften, dhe sa sa ma shpete. O në për hop luften, më për sa ma shpete. Kom shotin reze, po edhe zlinoje, a u që kyja, e formoj kaj bode. E bo u që kyja, e formoj kaj bode. Vite core o maradine che mondi te vore e così ne sbus de tu rene che smore o ferrezia di noi per in sciole. Dëshmori Radim Bajrami pas vetes ka lënë bashkëshorten me 5 fëmijë, të cilët sot në Kosovën e Lirë të Pavarur ndihen krenar për jetën dhe veprën e babait, përkatësisht bashkëshortit. Krenuhëm shumë e veprimtarin e tina, si para lufte dhe mas lufte. Po po ti fat, edhe me plot vullnetin e ti, ai gjithëherë ka kontribuar për që të kusë sot që egzojmë në liri. Dhe ai me plot dëshirë, deshti të shkon ushtar, dhe tashti krenuhëm e veprimtarin e ti. Gjatë luftës kam jetuar të dojtë, dhe mësimet i kanë ndjekur në fshatin Rëfs. Kam qenë në klasën e 5, po mas shumë të që kënë krenuna, kur kam qenë të ujë ndjekur nësimet, ka pasarur prej malit dhe me ka vizituar, dhe kur ka hinë klasë, dhe më hanë krenaria ime që ka qenë pra në zonë, pra shukve, që ka qenë bobe i mështarë, dhe ato ndjekë krenarin më të madhe. Dhe ato më burë, se dhe po suksesin tim gjitha pense, edhe në gjithë mund ndjekë në me ton krenarë, se kam posë një bobë tilë, dhe krenuar me veprimtarinë e tij që ka pas, që ka qenë si ushtar. Gjithmonë me veprimtarinë e tij ndjena krenor gjithkund kur shkoj para shokëve, para miqve, para gjithkujt. Pa flijimin e dëshmorëve të kombit dhe pa sakrificën e tyre sublime, Kosova sot nuk do të ishte e lirë dhe e pavarur. Ata prore do të rrezatojnë dritë nga panteoni i pavdekësisë. Jeta dhe vepra e tyre janë sinonim i lirisë së Kosovës. Dëshmorët e kombit me aktin e tyre heroik më në fund realizuan ëndrrën dhe idealin e shumë brezave të mëparshëm që kishin rënë në altarin e lirisë.